Bashkia Durrës po kalon një situatë të pazakont, e cila nuk ka lidhje as me periudhën e post-tërmetit dhe as me koronavirusin. Megjithëse ky i fundit vion të qarkullojë lirshëm në zyrat dhe korridoret e këtij institucioni. Pas dorëqjes së Balbona Sakos në krye të autoritetit vendor, u emruan nën kryetari i kohës Julien Varfaj, i cili do të zëvendësohej nga nën kryetaria Emiriana Sako pas dorëqjes së tij të, të, të parevokueshme, ndërsa zgjedhjet lokale nuk duken në horizont. Bashkia Durrës nuk vuan vetëm mungesën e kreut, por edhe të titullarëve të tjerë, duke shndruar këtë institucion në një han paporta. Një situatë pa shpjegueshme që nis me drejtuesin e mëruar dhe pasohet me nën kretarët. Aktualisht nga katër që duhet të jenë në detyrë janë vetëm dy prej tyre, Florian Tahiri dhe Arber Braho pa logaritur Mirjana Sakon, e cila është të mruar në kryetare pak ko për pare se si të merte dhe e krye bashkjakes. Pas dërheqjes e drejtorit të drejtorisë të burimeve njerëzore, Patriot Beqaraj është shpalur konkursi për zëvëndësimin e ti, por kjo drejtori vion të jetë pa titular. Intervista e strukturuar me gojë është zhvilluar në datën 30 shtati, si pas të njëtës procedurësi në konkurimin me shkrim, dërsa kandidatja vetë me ka qëmë Nikoleta Rusha. Edhe në drejtorinë e turizmit, politikave të zhvillimit dhe integrimit europian, nungon nëmri një, pas dërejqës e Ina Gjakonit. Në njëftimin e saj zyrtar që mban datën 24 korik, Bashkia Durrës bënte me dije se në konkursin për drejtor pranë drejtorisë ekonomike, drejtoria e përgjithshme e menaxhimit financiar dhe drejtor pranë drejtorisë së shërbimeve nuk janë paraqitur kandidat për të konkuruar. Kjo e fundi dritoj më par nga kryetaria në detyrë Emiriana Sako. Bashkia e dytë për nga rëndësia në vend, aktualisht ka jo vetëm unges titularës në drejtorit e saj, por edhe të rëpunzve që jashtë mikrofonit, tregojnë që duhet të paraciten në punë edhe kur jam të pajisur me raport mikstor. Ndërsa ju është më huar e drejta për të marrë në vjetore që ju takon me liqë, pasi në këtë institucion shërbimin ndaj taksa paguazve rënditet i pari, edhe kur mungesa përgjishmëris ndaj qytetarve kryeson.